Në aksin rrugor shkodër mjed, banorët e kësaj zone përbalen gjdo dit me vdekjen. Pasi, si që mund të shijet, në këta anë të rrugës kemi barjerën mbrojtëse, por ajo që farë mungon është pikërrisht trotuari dhe banorët dhe të të ecin pikërrisht në anë të rrugës duke rezikuar jetën gjdo dit. Në muaj në të torë të një viti më parë në këta aks rrugor u realizuan punime për të lehtësuar, qarkullimin e gjithashtu për të rritur sigurin rrugore por realizimi i këtyre punimeve duket se si nuk janë mirëmenduar, pasi banorëve të fshatit Juban u duhet që çdo ditë të kalojnë anës rrugës duke vënë në rrezik jetën e tyre. Shqetësimi është mungesa e trotuareve, e kjo rrugë çdo ditë përshkohet edhe nga fëmijët e vegjël, të cilët shkojnë në shkollë. Automjetet që përshkojnë këtë aks, hera herës nuk respektojnë sinjalistikën dhe regullet e qerkullimit rrugor, duke u kthyer në rrezik potencial për veten dhe kalimtarët, duke shkaktuar ndonjë aksident. Një tjetër shqetësim për banorët në këtë aks rrugor është edhe mungesa e ndriçimit. Prej vitesh nuk është vënë dorë për këtë mungesë, e cila është mjaft e rëndësishme, si për automjetet, por edhe për banorët apo kalimtarët e rastit. Rruga Shkodër Mjed është një aks shumë i rëndësishëm dhe i frekuentuar nga automjetet e ndryshme. E nga frekuentimi i madhi këtyre automjeteve, duhet me pa tjetër të ndërhyet në trotuare si edhe në ndryqimi rrugor të cilat janë nevoje të domozdoshme për shdo qytetar e në këtë mënyr evitohen edhe aksidentet e mundshme.